Kur një grua mbledh gjërat e saj me llogë e gjak, e se mbi dhunën, poshtërimin dhe humbjen e dinjitetit në Big Brother Kosova, hyrje, pamje që nuk duhet të ekzistonin. Ka pamje që televizioni nuk duhet t'i prodhojë kurrë. Jo sepse janë të forta, por sepse janë të gabuara. Pamja e një gruaje të përlotur, me shenja gjaku të dukshme në fytyrë, që ecën nëpër shtëpi duke mbledhur gjërat e saj personale, nuk është dramaturgji. Është dëshmi e një dështimi njerëzor dhe televiziv. Në atë moment, Big Brother Kosova nuk ishte më një reality show. Ishte një skenë ku dinjiteti njerëzor ishte thyer para kamerave. Lotët nuk janë strategji, lotët e bias nuk ishin pjesë loje. Nuk ishin taktik. Nuk ishin performancë. Ishin reakcion i pastër njerëzor pas dhunës dhe poshtërimin. Një njeri që mbledh rrobat, sendet personale, kujtimet e veta, në heshtje ose mes lotësh, nuk po luan. Ai po përpiqet të mbrojë veten nga një ambient që është bërë i pasigurt. Kjo është një pamje që çdo shoqëri duhet ta marrë seriozisht. Gjaku në ekran, fundi i çdo justifikimi. Kur në ekran shfaqet gjak, pavarësisht nga detajet, çdo debat mbyllet. Nuk ka më kush e nisi. Nuk ka më provokim. Nuk ka më emocione të forta. Ka vetëm një të vërtet, kufiri është kaluar, gjaku është shenjë dhune. Dhe dhuna nuk negociohet. Nuk relativizohet, nuk zbukurohet me fjalë. Mbledhja e gjërave, simboli i dëbimit, akti i mbledhjes së gjërave personale është një nga gjestet më të rënda psikologjikisht. Ai nënkupton humbje sigurie, ndjenjë përjashtimi, dorëzim përballë dhunës. Kur një banore detyrohet emocionalisht të mbledhë gjërat e saj pas një akti dhune, mesazhi është i qartë. Ajo nuk ndihet më e mbrojtur. Dhe askush nuk duhet të ndihet i pambrojtur në një ambient të kontrolluar nga produksioni. Poshtërimi si formë dhune, dhuna nuk është vetëm goditje. Dhuna është edhe ulërima, kërcënimi, hedhja e sendeve, përzënia simbolike. Të gjitha këto krijojnë një klim ku viktima shpërbëhet emocionalisht. Poshtërimi është dhunë e heshtur, por me pasoja të gjata. Një grua përballë një sistemi që dështoi. Në këtë episod, Bia nuk përballet vetëm me një person. Ajo përballet me një ambient të mbyllur, kamera që regjistrojnë gjithçka, mungesë reagimi të menjëhershëm. Kjo e bën përvojën edhe më traumatike. Sepse dhuna nuk ndodh në errësirë, ndodh në dritë dhe askush nuk e ndal menjëherë. Turpi nuk është personal, është kolektiv. Ky episod nuk është turp vetëm për individin që ushtron dhunë. Është turp për formatin. Turp për median, turp për çdo përpjekje për ta relativizuar, sepse kur një grua qan dhe mbledh gjërat e saj me shenja dhune dhe kjo shndërrohet në kontent, shoqëria ka humbur busullën morale. Viktima nuk analizohet, mbrohet. Një nga gabimet më të mëdha pas dhunës është analiza e viktimës. Pse ishte aty? Pse foli? Pse u afrua? Këto pyetje janë të gabuara. Viktima nuk analizohet. Viktima mbrohet. Gjithmonë Reality show dhe përgjegjësia morale, reality show kanë fuqi të madhe. Ato ndikojnë në perceptime, në norma, në sjellje. Kur dhuna transmetohet pa dënim të qartë, mesazhi është i rrezikshëm, se dhuna sjell vëmendje. Media ka detyrë të tregojë kufi. Jo t'i fshi, igja. Një pasaport nuk e bën askënd më pak njeri. Fakti që viktima është shtetase e huaj nuk e ndryshon thelbin. Ajo është njeri. Me të drejta, me dinjitet, me trup që nuk duhet prekur me dhunë. Mikpritja nuk është slogan, është sjellje, që, përfundim, pamje që duhet të na zgjojnë, pamja e Bias, e përlotur, me shenja dhune, duke mbledhur gjërat e saj, nuk duhet të harrohet. Jo për sensacion. Por si kujtesë se dhuna nuk është kurrë argëtim, sepse loja përfundon. Sezoni mbyllet, por dinjiteti i thyer nuk riparohet lehtë, dhe nëse nga ky episod nuk nxirret një mësim i qartë, se dhuna nuk tolerohet, nuk relativizohet dhe nuk shitet, atëherë humbja nuk është e një banoreje. Është e të gjithëve.